Përshëndetje. Sot kam vendosur me përgatit për natën e mollut, muajt të madhërushëm, pra muajt të bekuat, Ramazanit, me përgatit hallve me griz ose irmik që blehet në marketet të turqve. Griz, bro. Kështu shihet paketimi. Përbërësit që na nevojitën për hallven me griz janë një gotë të ujit me griz, gjys gote të ujit qumsht, gjys gote qajit vaj, gjys gote qajit sheqer, 100 gram buter ose margarin, për shërbetin e vëjten 400 ml uj edhe një gotë të ujit sheqer. Spari e lëshojna ploqen, hedhim buterin edhe vajin për një herë, i përzina të dyjat deri sa të jetë shkrirë buteri. Deri sa të shkrihet buteri, hedhim sheqerin me një herë në ujë. Pra shërbetin nuk keni nevojë as pak me zi. Stop. E përzina. Puna që do shkri sheqeri. O prej në ujë. Basit e të shkri e buteri në vaj, hedhim grizin, pra. Ose irmik që quët marketet të gjve, edhe e përzina si kurse halven kër e marojna me mil normal, një mil të gryt deri sa të merë në gjyrë pak të mbëllët. Halva duhet më përzi kështu pa ndërprej, mos të ngjitet me tigan. E neve na qoftë me hajr, muaj bekuaj i Ramazanit, inshallah Allahi na ndihmon të gjithëve edhe na pranon agjërimin të gjithë muslimanëve, kudo që jemi. Halva e shihni, ka nisë me morë në gjyren se të kaftë. Hedhim sheqerin, gjysë gotët qajit. Kur të merë në gjyren kështë të pro, hedhim sheqerin edhe përzina. Edhe pak të resa tjetë mbyllur në gjyra. Si kur atë kaftë e mbyllur, prapë të përzina. Sepse, behet ashti griza me sheqerin edhe karamelizohet. E përzina fandër prej. Basi e ka morë këtë njërë, e kemi largu tigonin nga ploqa e nxehtë edhe ja hedhim shërbetin. Përzina halve në tash deri sa të trashët. Bi ploqëra të vezur. Lem pak të zihjet kështu. Halva ka njështë të mëllë trash edhe përzina pandërprejt ashti. Sepse ka njështë më trash. Ashtë shumë e mirë
te për rëshishme, nëse provon e shemi vetë. Ne kemi përzi, hedhim tashti qumshtin fund gjyskote, edhe e përzina, e lem edhe pak. Ne përzi prop shumë shpejt, sepse stërpit këtu. Duhet me përzi pra derisa të jetë trashur që mundesh me hek me lugë kështu pa ndërprerje, edhe derisa të hup krejt shërbeti, mandej hallja është gati. Ka shumë gjyrën e mirë pashtë. Edhe është trashë, bro. E nalim ploqen. Halva është gati. Halvën e kemi largu prej ploqet nxehtë, edhe është gati, siç po shifni. E nxehtë, edhe është trashur. E hedhim halvën në një pjatë ose ku të dëshironi, mundeni me shtrik, shtën të psin, mandej me presi kur e mbëlsiren, qfar do forme, ose qfar dekori, mundeni mja dhom. Ketë në gjyrë pra, te për të mirë, me morë halva, edhe hedhin pra në një in. E morrim një formë, shtë që janë pra kolore, edhe lagum në një gotë uj, mas mund gjitë halva, edhe me onë të kësaj formës, që është për akullore, i nxirrim format. Edhe i hedhim në një enë ose ku të dëshira një. Për mi, ose merë një arra, ose merë një badema, qka të dëshira një mundëni me hedhë për mi. Se pah, asë gjëheq. Shto projnë zirën format. Edhe format zirën gjitha një nga një pra. Edhe halva pra është gati, duket kështo. Juve edhe njëherë ju përshëndes shumë. Të gjithë muslimanëve, anën bon botës, ku gjinden, urime muaj i madhëruar i Ramazanit, inshallah, edhe njëherë Allahu na ndihmon gjithve, edhe na pranon agjerimin, namazën e gjitha pra në Ramazan, në muajnë e bekuar. Ju përshëndes për zemërsisht, me këtë halve, për natën e modhe, me grizë, pra që është, juve që e provoni, ju beft mirë. Deri në recetën e radhës, miru pofshim.